Kryetari i komunës së Prizrenit Sheqer Totaj sot takoi punëtorët e komunës së Prizrenit dhe uroi ata për shëndet e angazhim që kanë bërë në interes të qytetarëve. Me këtë rast ai tha se duke ditur se ishte një vit i rënd pandemik, dhe puna dhe angazhimi i tyre sot e kanë merituar një urim të madh për punën që kanë treguar dhe po tregojnë këta punëtor. Andaj sot isha dhe nga afër urova ata dhe bashkarisht bashkobiseduam edhe për sfidat dhe sukseset që ishin gjatë një viti kalendarik. Unë mendoj se është krejtësisht e natyrshme që gjithë punëtorëve të komunës t'i urohet viti i ri, por nikosisht mas pari t'i falemderojmë për punën që e kanë bërë gjatë viti 2021, sepse ka qenë vit i vështirë, ka qenë vit me pandemi, ku ka pasur edhe probleme shëndetësore dhe probleme ekonomike, ka pasur nevojë për respektim të masave mbrojtëse kundër pandemisë, që tan kjo e vështirëson punën e tyre. Prandaj i falenderova për punën e bome, kryme edhe nikosisht ju urova vitin e ri edhe ju dëshirova që gjatë vitit të ardhshëm të kenë spari shëndet, të kenë energji pozitive, të jenë të disponuar, të jenë të motivuar, sepse ne gjithë së bashku jemi një faktor determinues i kvalitetit të jetës në qytetin e Prizrenit dhe me shërbimet tona si komunë që ofrojmë, sa më të mirat janë ato, aq më i kënaqshëm do të jetë kualiteti apo niveli i jetës së qytetarëve tonë të Prizrenit. Prandaj bashkarisht me gjithë të punësuarit do të lëvizim në këtë drejtim. Edhe punëtorët e komunës sot u nderuan nga ky urim dhe bashkëbisedimi që sot ishte me punëtorët e administratës së komunës.